Lideri opozitës Ali Berisha ka cilësuar që Leda Libia një zbatues mjerant të urdhrave të Edi Ramës. Deklaratat e Berishës erdhën pas vendimit të falsifikuar të kryesisë së shkarkuar të PD-s për përjashtimin e 4 deputetëve. Vendim ky i cili sipas kreut të PD-s i shërben vetëm Edi Ramës. Zbatoi si mjerant një urdhër të Edi Ramës. Kaq është një i keq përdorur në shkallën më ekstreme nga Edi Rama për arsye që i din vetë ai. Zbatoi një urdhër të Edi Ramës duke bërë veten duke shkelmuar edhe me shumë biditet e tij. I pyetur nga gazetarët lidhur me procesin e mbledhjes së firmave për shkarkimin e Enkeleta Libeajt, Berisha u shpreh se do të respektojë vullnetin e deputetëve. E ardhmja e grupit parlamentar do të jetë një grup kombativ, një grup i cili do të mbrojë me të gjithë potencialin e vet interesat e qytetarëve, do bëj gjithçka për të shumë fishuar kontrollet. Çka është detyra kryesore e opozicës, nuk do të pranoj pa diskutim vullnetin e deputetëve të Partisë Demokratike. Për tenderin fiktiv të Bashkisë Tiranë në rrugën Gjon Belushi në zonën e Freskut dhe kapjen e flagrancë të Erion Veliajt, Sali Berisha akuzoi kryebashkiakun e Tiranës se po vjedh taksat e qytetarëve. Hap tenderin për t'i vjedh vetë parat, për t'i marrë vetë parat. Dhe mos kujtoni se është rasti izoluar kjo, eh? Do mësoni shumë në të ardhmen për këtë person që nuk ka të ngopur në vjedhjen e taksave të qytetarëve shqiptarë.